gjatë luftës, gjithë këta që i përmenat, dhe më thënë, Hakit Enver Hoxha, Milutin Popovici dhe Fatil Hoxha kanë premtuar se pasi të slirohen prej nazifashizmit, Kosova do të bashkohet me Shqipërinë. Këtë premtim e ka dhënë edhe Milutin Popovici. Mirë pa ndërkohë, ky një figurë shumë errët, në Shqipëri kanë gjithë luftën civile, në mes jugut dhe veriut. Dhe më thënë, edhe bëndin një farë një asët nuk është shuar e luftë, sepse ai pastaj i kanë gjithë partizanë shqiptarë që të i vrasin balistët edhe gjithë kundështarë politikë. Ai nuk ka lejuar pajtimin kombëtar që është përpjekur të bëtë në atë kohë në konferencin e Mukjes. Dhe më thënë, edhe shumë segmentet tjera, pastaj kur e ka bërmuj atje, luftën civile, atër është këthirë në Kosovë, e ka qenë sekretari i Komitetit Krahinor, do të funksionë një maj lëtë shtetërorë. Ka qenë grupi cili pastaj është organizuar që të ndëshkaj gjithë këta që kanë premtuar që do të bëtë bashkim kombëtar ose pavarësia e Kosovës, ndërsa nuk i kanë realizuar. Milutin Popovici ka qenë i pari në halkën aty në hakmarrjeve ose atyre atentate. Mirë po, gjithë ata janë arrestuar ose janë vrarë. Dhe më thonë, disa kanë mbajt 25 vjetë burg, disa kanë vdekë në burg, ka kita është vetë vrarë, e ka vrarë vetën sepse nuk ka dashë të bjenë dorë në tyre, po tja gjithë ose ka një kjashtë, dhe më thonë, asë njerë nuk ka mbetë sa bëj rezistens tjetë me të tjeshme, kështë që aja është arsyja pëse pastaj është kryu një nebulozë të tjilë, sepse fundja kërë është ka qenë interesuar të ndryshej diska më shumë.